Një 34 vjeçar ka gjetur vdekjen në ujërat termale në tregun e Elbasanit pas një arresti kardiak. Alban Pasholari, së bashku me një shokun e tij, kanë udhëtuar nga Tirana në drejtim të treganit në Elbasan dhe janë futur në ujërat termale të këtij biznesi pranë rrugës. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 23 të mbrëmjes së të njëjtës, kur klientë të hotelit kanë dëgjuar thirrjet për ndihmë, ndërsa mendohet se dy të rinjt kishin konsumuar alkol. Ato kanë pije, ka 3-4 bira, edhe kanë ardhur me sheftas mbas orës 9, edhe kanë hi drejt në bazen. Ka lëshu edhe ka mbushat bazenin edhe ka hi. E tash, a ka pas epilepsi, a ka qeni smun prej zemrës, veç një zot e din. Jo nuk pam se ishte erët shumë vonë ishin ato. Ato ishin atje vetëm zanë atë ndëgjun. Ndihmonin për ti taj tjetri. Frekuentimi i ujrave termale është rreptësisht i ndaluar pa rekomandimin dhe kontrollin e vazhdueshëm të mjekut, ndërko burime nga spitali Elbasanit bëjnë me dije se 34 vjeçari gjeti vdekjen rrugës për në spital. Do, është një infermiere, po unë s'kom pas nevoj për shërbimet e saj. Mu më ka pyte na jem mirë në regull me tension me këto i kom thonë, po nuk ka nevoj edhe kom hyë. Na kontrolloj, se unë gje kam ardhë, edhe mu edhe shoqe na kontrolloj. Mu më thatë rish ma pak nui se e kishe shtipje në lartë. Hetimet e policisë dhe përgjigja e mjekut ligjor pritet të hedhin dritë mëtej mbi ngjarjen e rëndë e cila u regjistrua këtë fillim sezoni në tregun e Elbasanit.